Grüße, meine Kanadinton. Unjam Stacy. Unjam Eleni. Bash kemi Stacy Eleni Zulfo. Mirë se vini me një tjetër video. Si jeni shpresojmë të jeni mirë atëherë. Ne jemi super super mirë. Pse jemi super super mirë? Sepse sot do shkojmë tek terme. Që janë disa pishine me ujë të nxehtë dhe Beatrice është me vërtet shumë e lumtur. Do ta argëtohet shumë, është dje ka shkuar me bërë disa shpeza, ka blejt si ka emrin ata mos me shku pas te kujti e pastaj ja tregojme. Pastaj ka blej fasoleta, parfum, ka blej krejt gjërat. Neve kemi vesh kostumat e banjot. I kemi poshëm. Edhe do të shkojmë. Bea, hajde! Bea! E shikoni bimi Beatricën. Thuaj përshëndetje. Hej, ciao. Ku do të shkojmë? Pishina. Pishina? E ndodhen tek Valdi Luce. Edhe valigje. O shpirt. Thuaj çfarë ke blejt shoqet e tuja? Çfarë ke blejt? Parfume, çorap me froze. Pastaj çfarë ke blejt? Fazoleta me Peppa Pig. Parfume, ka blejt edhe braçoli me strawberries. Pastaj? Bo. Vetëm ta. E kostumi ku e ke? Ha. Te dhoma? Do i vesh pastaj? Ok, thuj bye bye, tu shifemi pastaj. Do qkojm, do qkojm. Yes, bëqinu motres. Edhe Eleni. Bye bye. Bye. Kodi. Marbotu. Sono Bea. Mi sta chiamando. Arrite, non ci sono che mi vedete per creggere sulla tavola. Ok, arriviamo. Na kam dhon krejqer, pishiret, akapatojo, pastaj kemi vejt bikini, kostumet e banjot, edhe shapkat. Beatrice, je gati? Shikoni bibi Beatrice. Bibi Bea është gati. Vetëm që është nuk do me vejtë pishirin. Që është i madhë? Është pak si madhë. I ka ndonë edhe shapkat. Tani neve do bëjmë pak swimming. Dhe pastaj ato do bëjmë edhe ata kufje. Nuk tym pa ata. Edhe tani do ju filmoj pak me telefon. Beje, vendose. Sa i kejsh. Oh, Dio. Elen. Alida. Ngelem vetëm ne, është krejt spa e jona. Jemi vetëm ne family Zylfo, sepse tjerë të shkuan. E kanë marrë orarin e vetë. Mami po relaksohet, babi po mban Beatricën. Beatrice, tu nit vetëm, ka mësuar, shikoni. Si shko vetëm. Vai Bea, ke brava. Babi, dove Bea? Dove andata?
Bea! Qua! Eccola! Ti sei nascosta, Ti sei bloccata? Sì. Ce la fai? No, ce la faccio. Che brava. Përshkojmë tek sfogliatoio. Këtu kemi një mini klab edhe akoma nuk po kuptoj çfarë është. Kalamajtë. Ndaj se ishte të folme ne. Jo, muzikë. Mbaruam, mund flasim shumë sepse ka muzikë. Por tani do krejfim flokat, pas se mami ka blejtë edhe shampot me balsam. A, është mami, besim, mendoj se ishte një grup. Edhe tani do lajmë gjithë, unë lava edhe Leni. Kone edhe po. Tani do shikojmë po restoranti është i hapur, po nuk besoj sepse mbytën orën e 2:15 minuta, është ora 2:30 gati. Edhe do shikojmë, shpresojmë, po nuk mendoj. E Beatrice, Leni, babi shkuan përpara. Ndërsa me mamin kemi krejt gjërat. Edhe jam e vërtet shumë sepse kur nisemi nga shtëpia, gjërat i zën gjithat në përçantat. Kur të rikthehemi, kemi Këtë ndorë, pastaj filmin e Beatricës ndorë, nuk e di, bë. Non sai qua, c'è soggezione. Lei da che top mi sci. Non fa lei in calma. Aha. Ma tutto te ne riesci. Dai, così anche perché c'è ancora il primo. Kallon hap të restorantin vetëm për ne. Mami, shkoj të pagoj. Mami, shkoj të? Ne të mbaru. Krejt për nesat. Me fëton besoj. Atëre, sa do lëm nga restoranti dhe tani do bëjmë një gjiro këtu tek tek Bora, sepse këta po bëjnë në shi, ski, si thuat, ski, besoj. Janë kalamajt e vegjël që po praktikojnë këtë sportin, so shumë shumë i bukur. Betri që kam pak frikë, por është shumë e lodhme, do me thonë, për ujti, të kemi njëta 2-3 orë. Edhe të restoranti kemi horës me vërte aj shumë. Jo, s'kemi hangër shumë, kemi hangër shpejt. Po, vërtet, sepse ishim atë të fundit e në vindë të zorë, të rishim akoma te për ma shumë, ko. Kemi horë pak, për shpejt. Shumë shpejt. Lele, shika le majtë. Vai mamma, vai! Costo hic! Ciao! Mi sento! Andiamo via la figliola! Ciao Bea! Non scivolate lassù! Non si scivola perché è così morbido! Shtëpi, edhe tani Elin do bëjë disa detyra. Do t'i mbaroj sepse i kam fituar dje, por do t'i mbaroj.
Edhe pastaj do ju filmoj edhe ditën tanë nesër. Vërtet. Edhe do heshim maskarinat. Nuk do shkojmë me maskarina. Që s'di çfarë sensi kam i vetë për ditën e premten. Që s'ka fare sensi i vetë për 3 ditë dhe pastaj fillojmë si kemi bërë çdo ditë. Por s'ka gjë më mirë kështu. Edhe jam e lumtur pse mund të marr frymë pa më pas frikë të marr një notë të keqe. Edhe çfarë detyre do bësh? Unë do të zumbaroj italisht edhe anglisht po. Jam pak. Ndërsa unë s'kam disa herë kam fizik, por si që thash, ai fizikës ka pas marr Covid edhe nuk në la detyre, por nëse do të rikthehet në shkollë. Që kjo ka marrë Covid edhe ka kaluar në 2 ditë. Okej, okay, s'ka që. Po bën detyrat e Lenit edhe pastaj do shkoj me Fligjon sepse jemi vërtet lodhur shumë nga ujti, nga termat, shumë. Mirëmëngjesi. Ne tani do hikim tek një qendër tregtare sepse do blejmë një dhuratë për mamin, sepse sot është ditë e San Valentinit. Na ka blejt trëndafilet, shumë faleminderit. Babi, ma të duam shumë. Sot kemi qenë në shkollë, nuk ju kemi filmuar sepse u kam rritur me vërtet shumë vonë. Shumë vonë. Kam bërë vaksinën për papilomavirus e melingjitën. Melingjitë, si ka shku? Shumë mirë. Por ke këtëra u këto më dhe më pak. Vajamu. Abbiamo il nostro anello. Ok. Ok. Grazie mille. Grazie. Ciao. Arrivederci. Buona giornata. Marëm dhuratën, tani po shkojmë në shtëpi, i blejtëm, është një unazë set, do me thonë që janë dy unaza, mund t'i rrugullosh ti, mund t'i vendosësh ti si të duash. Edhe kemi marë edhe një pencil case, nuk është një pencil case, mund të vesh make-up, mund të vendosh ata çfarë dëshiron. Tani do shkojmë në shtëpi, do ja japim mamit, babi ka blejtë edhe 30 filet, shumë të bukura, pastaj do ja tregoj. Edhe do të shikojmë reagimin mamit. Tani do presim mamin. A të vejë apo jo? Më besoj që nuk përme i këthire. Ashtu ardhë? Troppo io. Wow. Ande. Zua, festa. Sa San Valentino po kaloni bashkë? Kjo është 23. Sa ndosh. Ti sa kam të shkruaj të 72. Ka qenë vitin kaluar, si kontivova. Ah. Atëra, jo, është hape dhe to. A, kje është...
Quanti c'era? Tre. Brenda scaggio, Brenda scaggio. No, te Brenda scaggio. Mund vesh disa gjëra të tua. Po, po. Grande Emilia. E jo. Ku ishën grande Emilia, mamma? Mamma. Wow. Nuk e prisja për zotin, sepse ka qenë gjithë ditën në shtëpi. Edhe u lishim shtëpi. Babi na tha vet, sa erdhëm këtu te shtëpia na tha, shkojmë blejmë diçka mamit. Çfarë mund t'i pëlqej, vars, parfum? Un thash mund të ndryshojmë, mos mi bë parfum si viti që kaloi. E tani do të shkosh dhurata. Babi na sugjeroi të shkoshim tek qendra tregtare. Edhe ishim, dhe me shkuar tek Pandora, por te Pandora kishte radhe, edhe ti kum unazët këta gjëra e ke. Edhe kemi u kemi munduar të ndryshoshim pak diqanin. Okay. Shpresoj. Babe, ke kuptuar çfarë është pse nga packaging? Si nga. A të mbithu? Shpresoj. Pëlqej? Sa bukura shumë. Shpresoj, provoj. Shpresoj të bëj, sepse unë provova me gishtin tim, edhe morëm një numër më të madh. Po më tin vesh, më të madh. Një model tjetër. Këto shkoshim bashkë. Ma të vogla s'ka, ma të lojta. Ma të vogla s'ka. Për këtë gishtin e më fa. Si, perfecto. Okay. Po të pish këta se këm bje që i këtë vogla. Okej. Okay. Kjo, nasa. Janë i loj? Si, në të kështë të dyre, shkojmë bashkë, ose... Sepse kjo është... Këtu nuk mbin, janë vogla, edhe këtu. Këtu mbin. Okej. Okay. Pra të të ish këta. Pëlqejn? Shumë. Pëlqen shumë. Falem dhjerë, kam zërinë. Kam jetë. Po s'ka i gjasisht e nevoja. Një gjojnë vogla. Sepse mos të kishte bletë, të hamë të edru. E po shaka. Edhe glullet, edhe për neve ja kemi thonë që e na i ka dhuru. Bra. Gëzuar gjithve, mbi gjitha muna me përën te. Po gjitha, gjithve gjitha. I duan shumë. Edhe jurojmë Shëngalimtin të bukur gjithë, po jo vetëm sot në 14, po çdo ditë jurojmë. Vetëm dashuri, edhe respekt. Jam gati u me emocionova. Këto, diqë për, a, pri. Bo, make-up. A, jo, ndoshta jam për... unazë këto gjëra, sepse shiko këto. Këto hapet po, kjo edhe ve unazët. Po. Fut make-up edhe unazët i vetë ty për shemo. Po. Kshu, që mos me e hun. Me e komode është, pastaj zvarosti. Një gjërë shumë i bukur. Shumë shumë i bukur. Tak zë shumë. Falim derit zë më tinja. Falim derit. Kishte disa tjera, po disa ishin shumë eza. Atere guys, u kemi përgatitë me shkuar tek Burger King me shoqen e mamit. E u kam vesh këtë felpen këto e zi Nike, me jeansat Zara edhe një trike e bardhë shumë shumë basic, pastaj do të vja tregoj mamie. Mamit dhurata i ka pëlqyer shumë, nuk e prit si dokte. U ka surprizuar shumë. Por jam shumë e lumtur, sepse mami im është e lumtur, edhe jam lumtur edhe unë. E sot në shkollë ka shkuar shumë mirë dita, s'kemi bërë shumë gjëra, kemi shikuar dy filma, edhe kemi bërë pak gjëra, sepse unë kam dalë nga shkolla një orë para, sepse të besha vaksinën, kam bërë vaksinën për papiloma virus edhe për melingjite, dhe kam thonë për para. Edhe kështu që nuk kam bërë shumë gjërë sëtë, tani dhe dalim për San Valentino me shoqen e mamit, si u kam thonë. Edhe do të vju të regoj outfitin në krejt komplete edhe pasaj Stacy, se është tu përgatit tani, edhe nuk mund të... Prit! Edhe unë jam gati,
si që feleni do hikim tek Burger King, edhe si që thame edhe para se që koshim tek shendre trektare, do dali me shoqen e mamit, se bashku me kalamajt e vete, edhe do argëtojemi shumë, babi shkoj në punë, ka natën sonte, tani do qikojnë si do veshët edhe mami. Mami ka disa pantullona me më tregua? Jo, disa më tregu këtë se ka arke pakoja sot e tutave, për nuk e dim rrim pak më doja në me. Ma mirë se të rrinë më dhaja. Si, edhe felpa. Felpa e bukur. Po, felpa po. Edhe pantullonat, më bukur janë. Dhe i veshët sonte? Ti veshtu ti? Po. Si? Unazët të reja, gjirat të reja. Unazët si kam dhe i takonë. Okej. Mi fai? Andiamo! Andiamo con il calcio! Con il telefono mio dove? Dove l'ho messo? Qua! Oh bella, ciao bella, ciao bella! Po shkojmë festejojmë San Valentinon me gocat e mia. Edhe me një shoqen time. Shqiptare. Shqiptare, si. Edhe se babin e kemi punë. Biletino Magjani. O Bea. Bella ciao, bella ciao, bella ciao. Vai. Mamma pettina. Era Juve. E te? Sa mbaruam, është ora 10, gati 11. Edhe nuk kemi filmuar shumë sepse kishte muzikë, shumë muzikë. Kemi hor, kemi bër. Kemi fol, kemi argëtuar shumë. Edhe tani do të shkoj në shtëpi, edhe do mbaroj matematikë besoj. Çfarë ishte po matematikë? Pastaj do shkojmë fle gjumë, babi është në punë. Vetri që po shan, nuk di pse. Çfarë? Me fan të drejtën s'ka shumë ftof, s'di pse kemi më vërtet shumë ftof, po. Po hiki. Shën Valentini mbaroj top. Tani të shikojmë vitin tjetër.